që ta shoh veprën e tij në Kosovë të realizuar. Fati është që kemi autorin gjallë edhe do ta përjetoj, jo zbesoj se edhe në kontaktet që i kemi edhe tash së fundi për shumë mohabete rreth kësaj, organizimi dhe kështu me radhë, partiturave, parteve, kështu me radhë. Nuk e ka prit ka zgat, po shumë me shprej se e din që kjo do të ndodhë edhe se do të dërtohet dikur edhe, sepse edhe ka qenë 2003 nismat e pare kur është hap opera Kosovës, është mbyllë pastaj në 2006 dhe është rithemelu komplet në 2021. Kështu që është plot shpresë edhe pse që i luhet vepra, por edhe ditë që nuk ka nga ik, do të, ajo ka fillu kjo rrugë dhe do të kryhet. Do të shpresat janë po punohet shumë edhe ta kemi objektin pas ndarjes së parcelës atje tokës të huallit. Ku ka arrit procesi meriton me objektin? Po, ka qenë sfundit e përzgjedhja e dizajnit më të mirë të aplikuzve dhe nuk e di tash cilat kanë kalu edhe komisionet e kështu me radhë. Sa po të na njoftojnë ku është procesi, fillon procesi tjetër, pastaj nëse kalon do njëra nga këto, ai i kompanive që do të ndërtojnë, kështu që është në nuk është ndalë asë njëherë qështë se ka fillu. Do të të ajo në mbanë me shprejzë, vetëm të mos kemi ankesat pa nevojshme dhe të rëzimit të procesit që ka ardhë deri këtu. Nëse shkon në barë, gjithë shka janë afatet ligjore këtu që duhet me i pritë dhe me i respektu na zen pastaj me një objekt të bukur, të përshtatshëm dhe që me dignitet, me prezentu, me ardhë, me dëgju dhe me shiu, sepse është një art i cili zgjat, i cili rëndom janë të gjata veprat operistike, dhe kërkon që publiku të ketë një rahati në sol, që ta shijoj plotësisht, mos të ndihet i parahatshëm, sepse dhe gjykimi për veprën, pastaj nuk do të jetë plotësisht pozitiv, në qofë se si ndirë rahat, është kritë logike kjo. Tjetër, ajo është fillon edhe prej stafit atë edhe prej artistëve që performojnë. Prej gjithve, nëse nuk i kanë kushtet prej garderobave e këto gjitha anash që i kanë gjepat, edhe ata nuk do ta reflektojnë tek, prezentojnë tek publikut njëjtën, pastaj ato pushimoret, barët, kutilem, gjaketat e kështu me radhë, do të thotë prej hyrjes e derit e daljat e përjetimit e akustika, por në shumë vende ndodhë që jenë lodhë dhe të lujtë mërëna lujnë edhe jashtë edhe në për ambjentet jashtme, po ne njëherë duhet të kemi bazën aty të aseti me i madhë kulturor në vend, si që thatë, kur vjen njëri në operë ndihet krenar në djetë që ai shtet është plotësu dhe është jetësu, si që presim ne Kosovën ton të kemi edhe këtë edhe mduket që me institucione do t'jemi të kompletuar paka shumë. Këtu përfshihet në këto objekte edhe filarmonia, edhe baleti, kështu që shota ka një objekt të ri, galeria ka, institucionet qëndrore do t'a kenë infrastrukturën, pastaj mbetet veç puna, prezentimi, edhe pse në këto kushte të fështira gjithmonë ka pas artist punëtor me paga që kanë qenë minimale ose lëmosh, kanë arritë që si sporti, si kultura, t'i prezentojnë mësë mirë i vlerat dhe traditën tonë kulturore. Por disa na kanë ikur, si është rasti i Marikonës që do t'a kemi pas pak në një linje, për pozitat e saj të reja, për rolet e saj të reja, sepse nuk ka qenë institucioni, nuk kanë qenë kushtet dhe kanë vazhduar fatmirësisht karierën në për teatrë të mdoa botërore. Po, ajo është për ne edhe më mirë fat në fatkeqësie. Për shkak se tash nuk jemi i vendi mbyllur kur ka ndodhë si në kohët komunizmit ose ta zëm në Shqipëri, ku ka ndodhë vetëm me ata artist punohet, ose veç me atë ekip me repertor të zgjedhur, të kontroluar, të vetëm komptare, e kështu me radhë. Sot artistet shkojnë gjithë botën dhe pikrisht si rasti marrë.